Tendenca e fundit e tregut të shqitblerjeve të pasurive të patunshme është investimi në vila, stili dhe mënyra i e që sosqofron të pasurit e një shpje private, por me shërbime komunitare brënda, kanë zitur kompanit e ndërtimit që të projektojnë e ndërtojnë kompleksi gjigande dhe në Shqipëri, sidomos po gjatë periferisë të kryë qytetit. Si pas të dhona vizurtare, vlera e lejeve të ndërtimit të miratuara për vila me dy kate në 4 vitet e fundit, ka pëshifrën e 105 milion e eurove. Jo vetëm si liri i etesës, larkë zhurë mësë i qytetit dhe pranë që të cisë në natyros, por dhe pasigurit që kanë shkaktuar tërmetet e viteve të fundit, kanë orientuar kërkesën e tregut imobiliar dhe dilave të periferis, si pas agjensive të pasurive të patunçme, zonat më të kërkuar asot janë ato të farkës dhe lundrës. Komplekset e banimit në vila janë të shumëta për edhe periferisë të tiranës, dërsa interesi për të blire për të investuar nga ana e shëqërjeve të ndërtimit të shtuar. Ilda Rusi e cila drejton një agjensi imobiliare, tregon se pas tërmetit të vitit 2019, ka një rritje të konsiderueshme të kërkesës për të blirë shtëpi private, e mbështetur dhe nga pandemija e Covid-19, e cila ndryshe nga sa ka goditur sektor të tjerë të ekonomis, në këtë trejt ka shtuar fluksin e shqitjeve, për shka këtë privatsis që ofron kjo mënyrë banime. Kërkesa për të jetuar me një kualitet saktuar dhe me standart saktuar, ka ardhë në rritje, dhe kjo normalisht shëqëroj dhe me kërkesë në rritje për komplekset rezidencialet cilat janë ndërtuar temi në periferit qytetit. Normalisht që të tërmeti ishte një indikator shumë i matë. Po qëfar e dalon të mënyrë jetese nga jo në apartament? Specialistët e këti tregu numërën disa për përsi. ata që e përgjedhin janë një, një kategori elitare sa e përketa ardhurave, kërkoj një jetë më cilësore e ashurëmës dhe ndotjes e qytetit dhe kanë më shumë apsirë private. Ka hapsira shumë të mdhaja se sa një apartament. Në sensin villat fillojnë nga 220-220 metra katrorë. Elementit të të shumë i rëndësishëm i villës është të pasurit një oborë, që për shumë në tira në qelëbërimi në mungonë të pasurit të hapsirën tënde private. Pas taj tjetra është një qëtësi, nuk është taj trafiku, a i smogu. Si pas të dhënave të tregut imobiliar, në dy vitet e fundit kërkesa për vila kërasuar me ato për apartamente është rritur me 30%, kategoria që pëlqin të blinë të shtopi përfshin të gjitha moshat, edhe qiftet e familjet e reja, por që pëlqin të kalojnë kohën lërgë zhurnave dhe më të sigurt. Numëri leve të ndërtimit të dhëna për ndërtesa banimi me dy kate, është rritur nga 132 në vitin 2016, në 381 në fundët 2019, dërsa gjatë vitit 2020 për gjatë pandemis janë 279 projekte të miratuara për ndërtesa private vilash.